vjojmë mbrëmjen me një artist të shquar të skenës dhe të ekranit, aktor i madh dhe mjaft produktiv, zonja dhe zotrin, mirë prisni, zotin Mirushka Bashi! Faleminderit shumë që pranuat ftesën për të qenë pjesës e lavis. Zote Kabashi, ngulmuam shumë që t'ju kishim sonte këtu, me më fat që keni pranuar. A e keni ndjekur ndo pak se Lavin, jam kurioze? Natyrisht që e kam ndjekur. E kam ndjekur dhe me thënë të drejtën, ajo që më ka impresionu më stepërmi është gjallëria, rinia, entuziasmi, publiku që më duke sikur është dinamit, më tepër rrinë këmpë se sa i urur. Me thënë drejtën nga ky entuziasm që shikoj se ndryshe është në televizor dhe këtu, më linë pyetja pa unë, që drejtën du këtu, 70 vjeç, po e se pension, a do t'in kuadron, do t'në këtë vrumë të gjallëri dhe në të dinamit i ka kjo salë. Ju i dhatë dhe më shumë dinamik më rëmës. Roshi, ju përgjerit, nërsa përsa i takon konkurendeve, nuk është se kam do një preferenësë dhe qënë, përsa i takon djemve, edhe atërë kur vejre ndo një mangësi në veshje, ata e kompensojnë me mënyrën e të kënduarit. Vërtet këndojnë e zakonisht bukur. Përsa i takon femrave, apo zonjusheve, po të themi, e kundër ta, dhe në kjo se kanë do një problem të letë në të kënduar, ato e kompensojnë me bukurin, me hieshin e tyre. Aqë sa nga ndo njerë më duket se më tepër, sa më duket se më tepër se sa konkurs i zërave këmë duket që kur është një konkurs bukurie. Bile, në këta aspekt do të thonja që zonjusët dhe po femrat më duket që kur janë edhe shumë bujare, dhe duke i zbuluar ato hiret e tyre, që i kanë goxha të evidentuara, jo vetëm që i gëzojnë të gjithë bashkëmoshatarët, po dhe ne moshën e tretë, jo pak na i ngrenë mishin me popërrikje të thëmë të drejtë. Edhe në këtë mosh, zoti Kabashi? Urdhëro? Edhe në këtë mosh? Edhe në këtë mosh, atë e lejonit jo them një sekret në përmjet kamerave, mosha nuk zbe në djenjat, vetëm se forcon frenat. Bash me arsyshëm, me logikshëm, po sa për ndjenjat janë po ato. Bile, që ta justifikoj të manë, më leonet i referohëm një poezije. Pa tjetër. Atërit një poezije cilë nuk e shkrytur nga të kushto, po e shkrytur nga Fanolit, dhe titulohet Sofokliu. Sofokliu ish budala. Se kur u plak dhe halati e la, tha, aq pëtova nga një maskara. Goja pra ju tha, Sofokliu se kish mirë. Plaku nuk ka takat, po ka dëshirë. Gjalp nuk ka, po ka një tas me hirë, furë dhe trazirë, kam ferit aslanen si shahit. 85 vjeqa shik, Europa, Amerika u që ditë. Nuse dhe shkur vdik, e atë flamur që aje la, unë të rëshëgova. Na të dit, qupa e gra kërkova, se që doja, se që shova, se që përvëlova, kur të vdes edhe të më mbuloni, qupa gra në varë, mos më vajtoni, do t'ju dua prapsi që më doni moj dola, mos më zgjoni. Rofshi, jo përkëtoj shumë. I madhi, Mirushka Bashi. Në vazhdim. Sonde po brënda këti kodosit intelektit shqiptar, Fanolit, po marrë guximin që edhe unë të bëjë si kur po këndoj disa vargje të një poezije tjetër, të cilat në fakt i ka kompozuar dhe i kemi kënduar po shumë vite më përpara, kur shkonim në përturne, në përfshatra, po qoftë edhe në përgzime familjare. Po këto vargje, po këte këng, e ka kompozuar le temi Ali Bega, një kolegi imi. Po përvoj të këndoj. Mosu të rëgohë modest, sëpse ne kemi zbuluar që ju dinit këndoni shumë bukur dhe madje kur jeni me miqë tuaj apo me familjar, merrni edhe kitarën dhe luani. Nëse, e vërtet është që bëj edhe unë si kur i bie kitarës, po atë shumë bukur, duhet jemi pak më realistë, këndoj edhe unë si gjithë të tjerët.
Sot po e bëj këtë provë, shpresoj që mos ju iki gjysma sallës, paktën të ngeli gjysma tjetër për vazhdimin, por unë do të provoj. Me shumë kënaqësi u dëgjojmë, zotë Mirushka Bashi. Kam nevoj edhe për një trombist, një mjeshtër të trombës dhe një kitarist, në qofë se më leoni këtë kemi. Na bashkohen këtu. Okej. Skena për ju. Faleminderit. Dale moj, se kam një fjallë, se më rjedhin djerë së dvallë. Po dale moj, se s'jam djallë, e më setë se i dosë. Dale moj, se më kapite, o më këpute moj, më sfilite. Prite moj a shikun, prite që të vjen me notë. E arrive dhe ja thash, as një gurë pa të ndur s'lash, vë një gjunja zirash, që mundova kohë. Hapi gojen dhe vajtova, qenë kam plakur e kuptova, mardhi kej ose më hova, syri mu për lot. Dale moj, dale moj, se kam një pjallë, se më rjedhin djerë së të vanë. Dale moj, se s'jam djallë, e më setë se i dotë. Dale moj, se më kapite, më këpute, më sfilite. Prite moj a shikun, prite që të vjen me not. Dhe nga jeta u mërzita, dhe nga lumi u vërdita, po që të vdes se u korita, dy tri herëso. Po ti o Zot më shullove, se pas një tjatërës më lëshove, dhe nga vdekja më shpëtove. La vdi pa që Zot, dale bëjti tjetëra, se kam një fjallë, se më rjedhin djerë së dvallë. Dale moj, se s'jam djallë, e më setë se i dotë. Dale moj, se më kapite, më këpute moj, më sfilite. Prite moj a shikun, prite që të vjen me notë. Ani, që t'jemi sinqer, unë ju falenderoj për zemërsisht dhe kuptoj dashamirësi dhe mirësjedhin tuaj. Unë nuk e kam darë mënjen që dalë më herë tjetër dhe të këndoj, për këtë veja fjallën. Që t'jemi tjetë. Nërsa, në fakt, sonde unë kam ardhur këtu, jo vetëm që të marrë paksa nga rinia juaj, po edhe për të bërë një urim. Ose më tepër për t'ju përcjell një urim në përmjet një letre. Një letre cila është shkruar nga një baba, vajzës së tij të paligjshme, Liesel.
është shkruar në vitin 1955 dhe është hapur në vitin 2016, do më thënë mas 16 vjetëve. Pse e tregon vetë materialin? Unë e kam lexuar në fakt në vitin 2016 dhe kam lexuar kaq shumë herë sa e mësova të përmendsh. Jo vetëm sepse ajo është shkruar nga një nga mendjet më të mëlla që ka patur njerëzimi në këto 200-300 vjetët e fundit, po në mënyrë të veçantë për mesazhin dhe për mesazhet ajo që ajo ka dhe për qiell. Mesazhe të cilët janë të vlefshme dhe të domosdoshme për gjithë shoqërinë në mbar botën, po në mënyrë të veçantë për shoqërinë tonë, e cila prej 26 vjetëve vuan nën konfliktualitetin, agresivitetin e nëpërmjet marrëpaskenave që nuk na i mungon, po gjithmonë na i servir politika. E ndjekim, do me jipni jo më shumë se sa 3-4 minuta ko. E dashura bia ime Eliezer, kur propozova teorinë e relativitetit, shumë pak njerëz më kuptuan. Dyshoj se edhe kjo që kam zbuluar tani së fundi për njerëzimin do pritet me paraqykime, me keq kuptime, prandaj do të lutesh mos e ekspozo këtë letër. Para që kosa tjetë e nevojshme, në base për vite, për dekada, deri sa shoqëria të këtë bërë aq progres, sa ta rrita paranoj, këtë që unë do të parashtroj më poshtë. Ekziston një forcë, po kaq e fuqishme. Sa gjerë më sot, shkenca nuk arritur të japi do të asë një loj shpjegimi. Kjo forcë në pushton dhe në mbanë të gjithë. Kjo forcë fshihet pas çdo fenomeni në univers dhe kjo forcë është dashuria. Dashuria është drita që i ndriçon ata që i japin, po i ndriçon ata që i marrin. Dashuria është gravitet, po sepse i bën njerëzit të tërhiqen nga njëri tjetri. Dashuria është pushtet kur përforcon më të mirën tonë dhe i largon njerëzit nga rruga e verë për egoizmit. Dashuria shpalos. Për dashurinë e jetojmë, po për dashurinë edhe vdesim. Pra dashuria është Zoti. Zoti është dashuria. E tashmë që njerëzimi ka dështuar në shfrytëzimin pa kriter të forcave të natyrës, të cilat dukshëm ne janë kthyer kundër, është e domosdoshme që ne të tonizojmë një tjetër vojë energjie. Edhe në qofë se duam ekzistencën e specive, në qofë se duam të gjejmë kuptimin jetës, në qofë se duam shpëtojmë botën, si edhe të gjitha gjallesat që rrethojnë atë, besomni, dashuria është e vetme përgjigje. Mbase akoma nuk kemi në gjendje të shpikim një bombë me dashuri që të shkatëroj urrejtjen, lunën, egoizmin, lakmi që po i grynë planetin tonë, po të gjithë se cilin nga ne, ekziston një generator i vogël, po shumë i fuqishëm dashurie, energia cilit pret vetëm që të qlirohet. E atëherët kur ne të kemi mësuar që ta japim edhe ta marim këte energi universale, atëherë ne do të klarojmë e gojën plot që dashurie sundon me gjithë shka. Edhe se me dashurie, ne mund të zgjidhim të gjitha problemet, konfliktet, moskuptimet tona, se dashuria është jetë. E dashura bia ime dhe sërë. Më vjen një zakonisht keq dhe ndjem thellësisht i trishtuar që kam qenë i paaftë të tregoj se çfarë kam në zemër. Në këtë zemër e cila gjatë gjithë jetës ka rrahur vetëm për ty. E di, është e përvonë kjo të kërkoj të falur, po me që koha është relative. Po të thëmë se të dua shumë. Po e se falë kësaj dashurie, e kam zbuluar dhe këte përgjigje, thelbësore.
babait, Albert Einstein. Falinderit. Mirë, një javë ndërkohues nga Zoti Mirushka Bashi. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit nga zemra. Më lejoni që në këto fund vit t'i uroj të gjithëve në për familjet tona, në familjet të mbarë shqiptarëve ku ndodhen ma në botë, sa më tepër armoni, sa më tepër tolerancë, dhe mbi gjitha, sa më shumë dashuri. Zor. Faleminderit nga zemra, Zotë Mirushka Bashi.